Drei dia só é tu disco. Po deshe qenë ta bojnë durat.
Do t'i përgatisin ata për arritjet më të sukseshme në jetë. Një duar të rëpjitje këtë. Me mbështetjen e pashmuar dhe të falodhur
të mësuesve dhe gjithë staf të shkollës publike Tristan Krama, do përmbushim çdo premtim të bërë. Arritja në qëllimeve nga juve dhe vetëdijes. Prindër dhe ju nxënës, mbështetja dhe zgjedhja juaj janë arsye madhore për të kujtuar para çdo sfide, sado e vështirë që të jetë ajo. Kjo më bën të ndihem edhe më e vendosur për të përkushtuar po njësoj edhe për 100 vite të ardhshme. Për këto gjenerata të reja që na kanë mbledhur sot dhe do të lënë gjurmë për gjithmonë në mbar historinë e dijes. Urimet më të përzemërta ndjej për ju nxënës, prindër dhe mësues, për ndërmarrjen e misionit më të vështirë në jetë. Të dhurojmë dije, sukses. Të nderuar prindër, faleminderit që na keni zgjedhur. Faleminderit që keni besuar elitën e ardhshme të kombit në duart e një stafi elitar të një shkolle elit. Bashkëpunimi juaj është shumë i fuqishëm me ne. Rezultatet e shkollës në vitin e kaluar kanë standardizuar shkollën e publike Krista Gjerama ndër më të mirat në qytet. 9.1 mesatare janë arsimin 9-vjeçar dhe 8.5 arsimin gjimnaz. 9.2 mesatare në provimin e gjuhës shqipe të klasës 9. 8.9 në provimin e matematikës dhe 8.9 në provimin e anglishtes. Ju falenderojmë që na keni zgjedhur. Jemi të sigurt që fëmia juaj është në duart të sigurta. 90% e maturantëve tanë kanë fituar në universitetet publike në tre preferencat e para të tyre. Këto tregojnë për punën e palodhur dhe arritjet e mëdha dhe sfidat që na presin. Ju falenderojmë edhe një herë nga stafi pedagogjik i shkollës jo publike Krista Gjerama. Faleminderit. Përshëndetje. Ju uroj mirëseardhjen. Ju urim të veçantë kam për vogëlusët e klasave të para. Suksese të gjithë të mirë dhe për ashtonorit dhe në veçantë klasën e tretë që e kam dhe vetë. Të gjithë të ju uroj gëzuar, bazë gjithë të shtonorit. Përshëndetje gjithëve, mi se keni ardhur, u mundova të përshëndetje me një pjesë mirë, por e pa mundur. Ju urojë gjithë një vit pa më të mbarë, si të tete dhe qështi për e të mundur. Rezultate pa më të mirë dhe nga të mirë. Jam shumë më të mirë, të lindurë. Dhe gjojmë dhe himnin e shkollës, se që kemi në tradit, më pas klasa, dhe shëqërojnë nga mësusja me kujdes, e para a e bëfë shumë e rrë, okej? Okay? Falenderë, po, do të gjojmë himnin e shkollës.